إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. تداشوا بالليزر تداشتهم من دي من الله تلارتور مليجراتنا تريت në lidhje me shpjegimin e librit El Aqidatu Tahawiyya, besimi islam sipas përmbledhjes që ka bërë Imam At-Tahawi rahimahullahu ta'ala, në një libër në cilin ka përmbledhur besimin e Imam Abu Hanifes, Abu Yusufi dhe Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani, mëshirë Allahu të lartësuar qofë mbi ta. Në fragmentin e 13 autori thot: ma zale bi sifatihi qadiman qabla khalqi wa lam yazdad bi kawnihim shay'an lam yakun qablahum min sifatihi. Allahu i lartësuar që në pafillim i ka pas cilësitë e tij, me krijimin e krijesave ai nuk fitoi ndonjë cilësi që s'e ka pas më parë. Ashtu si kurse cilësit e Allahut të lartësuar janë pa fillim, kanë qenë qënë pa fillim atributet të qenjes e ti, po kështu cilësit e Allahut të lartësuar do t'jenë gjithmonë atributet të qenjes e ti. Ekzistenca e tyre nuk kanë mbarim, ashtu si kurse dhe ekzistenca e tyre nuk ka fillim. Autori këtu do të thotë se Allahu i lartësuar ka qenë dhe do të jetë gjithmonë i përkryer. Cilësitë e Zotit subhanahu wa taala kanë qenë me të qenë pa fillimsi dhe do të jenë atributet të tij pa mbarim, pa fund, pa cak. Me këto fragment autorit do që të kundërvihet frankcioneve të ehlul kelam, të cilët besojnë se Allahu i lartësuar nuk mund të vepronte dhe pastaj fitoj aftësim për të vepruar. Se Allahu i lartësuar nuk mund të fliste dhe pastaj fitoj aftësim për të folur. Se Allahu nuk mund krijonte, ka qenë e pa mundur që të krijonte, dhe pastaj fitoj aftësim për të krijuar. Kështu pra, ata mohojnë aftësin e Zotit subhanahu wa ta'ala për të vepruar. Ndërsa autori thot se krijimi ka qenë një cilësi e Zotit subhanahu wa ta'ala që në pa fillim dhe do tjetë një cilësi Allahu të lartësuar gjithmonë, dhe kështu të gjitha cilësit e Zotit subhanahu, se cilësit e Allahu të lartësuar janë përkryerja, ndërsa mungesa e tyre është mangësi. Zoti i ka dhënë vetes së tij vetëse, do të thonë, cilësitë përshkruar, pra cilësitë që Zoti atribon vetes së tij
që i përmend për veten e tij janë cilësitë përkryera. Mungesa apo mohimi i tyre është mangësi. Prandaj, besimi se Zoti nuk i ka pas këto cilësi dhe pastaj i fitoi ato, se nuk i ka pas këto aftësi dhe pastaj i fitoi ato, do të thotë që ti veshësh Allahu të lartësuar mangësi. Cilësitë e Zotit subhanahu wa taala ndahen në dy lloje: cilësi dhatie dhe cilësi të veprave. Cilësi dhatie janë atributet e qenjes me cilat ka qenë dhe do të jetë gjithmonë i atribuar me to Zotit subhanahu wa taala. Cilësi të qenjes ose dhatie janë për shembull lartësia, fytyra, duart, këmbët, gështrinjt, majat e gështrinjve, fuqia, dëshira, e tjerë. Nërsa cilësit e veprave janë ato të cilat varen nga dëshira e Zotit, varen nga vullneti Allahut. Nëse dëshiron, Allahu i vë në veprim. E nëse nuk dëshiron, nuk i vë në veprim. Disa prej cilësive të veprave të Zotit, për shembull, janë krijimi. Krijimi është një vepër e Allahut. Zoti, kur dëshiron, krijon. Asgjë dhe askush nuk mund ta pengojë Allahun lartësuar që të krijojë. Formimi, Zoti u ka dhënë formë krijesave. Prandaj një prej emrave të Zotit është dhe El Musawwir. Allahu është ai që u jep formë krijesave. Subhanahu wa ta'ala. Dhënja jetës dhe marrja jetës. Dhënja jetës është një vepër e Zotit dhe marrja jetës është vepër e krijuesit. El qabdhu wal bast. Ngushtimi i rrezikut dhe dhënja e rrezikut me bollëk. Paksimi mjeteve të jetesës dhe shtimi i tyre është një vepër e Zotit subhanahu wa ta'ala. Palosja e qejve është vepër e Allahut. Lartësimi mbi arsh është një vepër e Zotit. Zoti krijoi qejtë dhe tokën dhe pastaj u ngrit, u lartësua mbi arsh, sikurse ka përmendur Allahu i lartësuar në shumë ajete të Kuranit. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-'arsh. Zoti juaj është Allahu i cili krijoi qejtë dhe tokën në 6 ditë dhe pastaj u ngrit, u lartësua mbi arsh. Ardja është një prej cilësive të Allahut. Allahu vjen në ditën e gjykimit dhe gjykon mes njerëzve. E cila shprehet në Kur'an me fjalën Ityan ose me Xhi. Po kështu dhe zbritja është një vepër e Zotit. Allahu i lartësuar zbret në 1/3 e fundit. Zbret me dëshirën e vet. Subhanahu wa ta'ala. Zemrimi dhe kënaqësia janë dy vepra të tjera të Allahut e lartësuar. Kështu që ne i pohojmë të gjitha veprat e Zotit subhanahu wa ta'ala. Për nga lloji, këto gjithnjë kanë qenë veprat e Zotit. Ndërsa për sa i përket aspektit kur i vën në veprim Allahu i lartësuar, ai vën në veprim kur dëshiron. Kështu që s'mund thuhet se njësitë e tyre ahad, thuhet në gjuhën arabe, kanë qenë gjithmonë. Por ama lloji i tyre ka qenë gjithnjë atribut i Zotit dhe do të mbetet gjithmonë atributi i Allahut të lartësuar. Ndërsa fakti se kur i vën veprim Allahu i lartësuar, kjo varet nga dëshira e tij. Si aftësi kanë qenë gjithmonë cilësitë e Zotit. Krijimi ka qenë gjithmonë një aftësi e Zotit subhane, një cilësi e Allahut i lartësuar. Por kur krijon, kjo varet nga dëshira e Allahut. Allahu krijon kur të dëshiroj subhanahu wa taala. Dhe të folurit është një cilësi e Allahut. Për nga lloji ajo është e pafillimt. Për nga lloji është një cilësi dhatie me cilin Allahu ka qenë dhe do të jetë gjithmonë i atribuar me të. Ndërsa njësitë të folurit,
fjalët që i thot Allahu i lartësuar varen nga dëshira Allahut. Allahu flet kur dëshiron, me këtë dëshiroj, dhe thot çfarë të dëshiroj subhanahu wa ta'ala. Pra varet nga vullneti, nga dëshira Allahut subhanahu wa ta'ala. Atëherë këto cilësi, sigur se e përmendëm, cilësit e veprave varen nga vullneti Allahut i lartësuar. Si aftësi Zoti ka pas ato dhe do t'i ketë gjithmonë. Ndërsa, përsa i përket ahaduha, përsa i përket se kur i vë Allahu i lartësuar ato në veprim, kjo varet nga vullneti Allahut i lartësuar. Dhe në këtë kuptim, mund themi që ato përsëriten, kur dëshiron Zoti, apo ndodhin, kur dëshiron Allahu i lartësuar, Zoti i ka folë Ademit, Allahu i lartësuar i foli Musa a.s., në natën e Miraxhit i ka folë Muhammedit s.a.s., Allahu i lartësuar do t'u flas banorëve të xhenetit, në xhenet do t'u jap selam atyre. Pra Allahu i lartësuar cilësinë e të folurit e vë në veprim kur të dëshirojë. Amolloi i saj ka qenë dhe do të mbetet gjithmonë qëllësia e Zotit. Kështu themi dhe për krijimin, të njëjtën gjë themi dhe për zemrimin, për kënaqësinë e kështu me radhë. Përsa i përket veprave të Allahut subhanahu wa ta'ala, ne i pohojmë, ashtu si ku se përmendën në Kur'an dhe në sunet në Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ndodhin me dëshirën e Zotit, ashtu si ku se përmendën në Kur'an dhe sunet në Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, Zotit i vën veprim kur të dëshiroj, aftësin për të vepruar, aftësin për të kryuar, aftësin për të folur, kështu me radhë, Allahu lartuar e vë në veprim kur të dëshiroj subhanahu wa ta'ala. Por ne nuk e njohim realitetin e tyre. Ne nuk e dim formën dhe mënyrën se si Allahu i lartësuar vepron, se si zbret, se si është i lartësuar mbi arsh, se si flet. Nuk e dim formën dhe mënyrën. I kuptojmë si cilësi, i besojmë, por e pohojmë që nuk e njohim realitetin e tyre, nuk e njohim formën dhe mënyrën se si ndodhin, se si i vën Allahu i lartësuar në veprim. Dhe besojmë se ato nuk janë të ngjashme me veprat e krijesave, me aftësitë e krijesave. Allahu i lartësuar ka thënë: "Lejse kemi thlihi shej, asgjë nuk i përngjan atij, ajo është shikues dëgjues." Imam Malik ibn Anas është pyetur për një prej veprave të Zotit. Ar-Rahmanu 'alal 'arshi istawa, mëshiruesi që është lartësuar mbi arsh. I është thënë: "Kejfe istawa?" Si është lartësuar mbi arsh? Imam Malik rahimahullahu ta'ala është përgjigjur kështu: El istiwa u ma'lum, wal kejfu mejhul, wal imanu bihi wajib, wal sualu anhu bid'a. Lartësimi Allahut të lartësuar mbi arsh është diçka e njohur për nga kuptimi. E kuptojmë që thot istiwa, mund të thot lartësim dhe ngritje mbi arsh. Mënyra se si është e panjohur. Besimi në istiwan e Zotit si një vepër e Allahut të lartësuar është detyrë. Pyetja se si është istiwaja e Allahut, se si është lartësuar Allahu mbi arsh, është bidat. Se nuk e ka bërë një pyetje të tillë pejgamberi alayhis salam, as shokët e pejgamberit, as brezat e muslimanëve njëri mas tjetrit, dhe ajo nuk mund të njihet forma dhe mënyra se si janë veprat e Zotit subhanahu wa taala, kjo pyetja për të është bidat. Kjo është përgjigje që ka thënë Imam Malik ibn Anas rahimahullahu taala. Për cilësinë e zemrimit ne po e përmendim thjesht si shembull. Në hadithin e Shefatit, hadithin e gjatë, hadithin e Buhurirës radhiyallahu an, përmendet se pejgamberët kanë përcën. Kur shkojnë njerëz tek pejgamberi njëri pas tjetrit, kërkojnë prej tyre që ndërmjetësojnë tek Allahu i lartësuar. Se cili për ty e do të thot, inë Rabbi, qad ghadib el jo me ghadaben, lem jagdhab qablehu mithle, o len jagdhab ba'dahu mithle. Zotë im, është zemruar në një mënyrë të tillë që nuk ka qenë zemruar ndonjëherë kaq shumë, dhe nuk do të zemrohet ndonjëherë kaq shumë. Edhe pastaj i këshillojnë që të shkojnë tek pejgamberi tjetër pas ti. Çdo pejgamber këshillon që të shkojnë tek tjetri mas tij, kështu më radh, derisa përfundojnë tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Në këtë hadith
përmendet zemrimi si një cilësi e Allahut subhanahu wa taala. Edhe kjo varet nga dëshira e Zotit subhanahu wa taala. Atëherë, cilësitë e Allahut siç e përmendëm edhe pak më parë ndahen në cilësi e dhatie dhe ndahen në cilësi fi'lie, cilësi të qenjes me cilat Zoti ka qenë dhe do të jetë gjithmonë i cilësuar me to dhe cilësi të veprave, të cilat për nga lloji janë të pa fillim, ta janë dhatie, ndërsa për sa i përket se kur ndodhin, Allahu subhanahu wa taala i vën në veprim ato kur të dëshiroj. Siç e përmenda edhe pak më parë, grupet e ehlul kelamit të teologjisë si Xehmit, Mu'tezilet, Esharit dhe kështu me radhë i mohojnë veprat e Zotit subhanahu wa taala, të cilat mund të quhen ndryshe dhe el ef'alul ikhtiyariye, veprat të cilat varen, cilësi që varen nga sifatul ikhtiyariye, cilësi që varen nga vullneti Allahut të lartësuar. Kur dëshiron Allahu i vën në veprim dhe kur nuk dëshiron nuk i vën në veprim subhanahu wa taala. Franksionet e ehlul kelamit i kanë mohuar veprat e Zotit duke me pretekstin se ato quhen hawadith. Hawadith do thot në gjuhën arabe ndodhit, gjëra që kanë ngjarë, që kanë ndodhur. Dhe thon në qoftë se ne do të pohonim veprat e Zotit subhanahu wa taala, kjo do të thot, thon ata, që krijesat të zinin në vend tek qenia e Zotit subhanahu wa taala. Kjo do të thot, thon ata, se Zoti subhanahu wa taala nuk e ka patur një aftësi të tillë dhe pastaj i ka fituar aftësinë për të vepruar. Dhe prandaj thonë ne i mohojmë veprat e Zotit subhanahu wa taala. Si përgjigje për kundër tyre ne themi se varet se çfarë qëllimi ka njeriu kur mohon el hawadith, kur mohon ndodhit për sa i përket Allahut të lartësuar. Nëse ka për qëllim mohimin që krijesat janë të bashkuara me Zotin, nëse ka për qëllim me fjalën hawadith krijesat dhe se krijesat nuk janë të bashkuara me Zotin, nuk janë të unifikuara me Allahun e lartësuar, nuk janë atribute të Zotit, se krijesat janë tjetër dhe atributet e Allahut e lartësuar janë tjetër, s'ka dyshim që krijesat janë pasojë e krijimit dhe e veprimit të Allahut të lartësuar, po tjetër është krijimi dhe veprimi i Allahut dhe tjetër janë krijesat, të cilat kanë ardhur si pasojë e veprave dhe e cilësive të Allahut subhanahu wa taala. Nëse kanë këtë qëllim me mohimin e ndodhive, domethënë, ky është qëllimi i saktë. Po ashtu nëse qëllimi i tyre është se domethënë që këto veprat e Allahut subhanahu wa taala kanë qenë për nga lloji i cilësisë të Zotit subhanahu wa taala dhe nuk ka se kanë ndonjë fillim. Edhe kjo është e saktë. Veprat e Allahut të lartësuar nuk kanë fillim sepse për nga lloji Allahu i lartësuar e ka pas një aftësi të tillë gjithmonë dhe do ta ketë gjithmonë subhanahu wa taala. Ndërsa nëse qëllimi i tyre është që të mohojnë veprat e Allahut të lartësuar, kjo është e papranueshme. Të mohojnë se Allahu i lartësuar i vën në veprim kur të dëshiroj subhanahu wa taala, kjo është e papranueshme sepse kjo do të thotë që të mohojnë cilësitë e Zotit. Për shembull, të mohohet të folurit, të mohohet zbritja, të mohohet zemrimi, kënaqësia, lartësimi mbi arsh, e të tjera cilësi të cilat Allahu i lartësuar i ka përmendur në Kur'an apo që i ka përmendur i dërguari Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në hadithet e vërteta. Esharit për shembull e kanë mohuar të folurin e Zotit subhanahu wa taala. Sepse ata thonë për shembull se të folurit e Allahut të lartësuar është një cilësi e qenjes, e cila nuk varet nga dëshira e Allahut të lartësuar. Dhe kjo realisht do të thotë mohosh cilësinë e të folurit, se Allahu ka fol dhe flet kur të dëshiroj. Dhe me këtë dëshiroj dhe thot çfarë të dëshiroj subhanahu wa taala.
Fakti që Allahu i lartuar cilësitë e veprimit i vënë në veprim kur të dëshirojë, nuk do të thotë që do të thonë ato nuk kanë qenë aftësitë e tij subhanahu wa taala. Sepse për shembull, të folurit, nëse njeriu, marrim shembullin e njerëut, njeriu ka aftësinë për të folur. Flet në këtë moment, flet më pas e kështu me radhë. Përderisa e ka aftësinë për të folur, kjo do thotë që e ka këtë cilësi të përkryer. E ka këtë cilësi, e cila është përkryerje për njeriu. Aftësia për të folur është një cilësi e mirë për njeriu. Dhe nëse nuk e ka këtë cilësi, kjo është një aftësi. Kjo është një mangësi, kjo është një emet. Fakti që njeriu flet sipas dëshirës së vet nga një kohë në tjetër, nuk do thotë që ai nuk e ka këtë cilësi. Dhe nuk është fakti që flet nga një kohë në tjetrën, nuk është mangësi për të, përderisa e ka aftësinë. Kur nuk e ka këtë aftësinë, aftësinë për të folur është me mes për shembull, atëherë është mangësi. Allahu i lartuar i kërkon i takon për shkrimin më i lartë, por dhe Allahu i lartuar e ka aftësinë e të folurit. Pastaj kur flet, kjo varet nga dëshira e Zotit. Ai flet kur të dëshiroj subhana, me këtë dëshiroj dhe thot çfarë të dëshiroj. Po kështu janë dhe veprat e tjera të Allahut subhanahu wa ta'ala. Cilësitë e Allahut subhanahu wa ta'ala nuk janë të shkëputura nga qenia e Zotit. Nëse do të marrim parasysh kuptimin, cilësitë janë ndryshe dhe qenia e Allahut është ndryshe, sepse cilësitë janë atributet të qenies së Zotit subhanahu wa ta'ala. Por ama, duhet kemi parasysh që cilësitë e Allahut të lartuar nuk janë të shkëputura nga qenia e tij, nuk janë të ndashme nga qenia e tij. Ato janë atributet të qenies së Zotit subhanahu wa ta'ala. Fytyra është atributi qenies së Allahut. Zbritja, lartësimi e kështu me radhë, të gjitha këto janë atributet të qenies së Zotit subhanahu wa ta'ala. Me këtë ne u kundërvihemi atyre të cilve për shembull pohojnë qenien e Zotit, po mohojnë cilësitë e Allahut të lartësuar. Se thon po pohojmë cilësitë e Zotit, kjo do të thotë që të pohojmë diçka tjetër të ndashme nga Allahu, pra sigurt pohojnë një zot tjetër. Dhe kjo është e pakuptim, është e papranueshme. Sepse cilësitë e Zotit janë atributet të qenies së Allahut të lartësuar dhe të pohosh cilësitë, nuk do të thotë që të pohosh një zot tjetër. Është e njëjta qenie e cila ka cilësi të shumta, cilësi të cilat Allahu i lartësuar ja atribuon vetes së tij në Kur'an apo që ja atribuon Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në hadithet e vërteta. Për këtë arsye Imam Ahmedi rahimullahu taala ka thënë kështu: La naqulu Allahu wa ilmu, Allahu wa qudratu, Allahu dhe dija e tij, Allahu dhe fuqia e tij, Allahu dhe shikimi i tij, Allahu dhe dëgjimi i tij, sepse ata të cilët përdorin një shprehje të tillë kishin për qëllim mohimin e cilësive të Allahut të lartësuar. Dhe imagjinoni për shembull të folurit apo kështu me radhë si krijesa dhe jo si atribute të qenies së Zotit subhanahu wa taala. Ndërsa ne thot Imam Ahmedi, themi Allahu bi ilmihi wa qudratihi wa nurihi huwa ilahun wahid subhanahu wa taala. Allahu me dijen e tij, me fuqinë e tij, me dritën e tij, edhe cilësitë e tjera të tij është një Zot i vetëm. Subhanahu wa ta'ala. Me pohimin e cilësive të veprave dhe faktin se ato gjithnjë kanë qenë cilësi të Zotit subhanahu wa ta'ala dhe do të mbeten gjithmonë pa mbarim cilësitë e Allahut të lartësuar, autori u kundërvihet xehmive, mu'tazileve dhe esharive e tjerë, të cilët kanë thënë se Allahu i lartësuar, për shembull xehmit, mu'tazilet dhe shijat kanë thënë se Zoti subhanahu wa taala e fitoi aftësinë për të vepruar pasi veprimi për të ka qenë i pamundur. Esharit thonë Allahu subhanahu wa taala fitoi aftësinë për të folur dhe për të vepruar ose për të vepruar më sakt para se ta kishte një aftësi të tillë. Kështu thon ata.
Ndërsa ne themi sa këto cilësi kanë qenë cilësi të Allahut të lartësuar dhe do të mbeten cilësi të Allahut të lartësuar. Allahu subhanahu wa ta'ala i ka vënë dhe do t'i vëjë këto cilësi në veprim sa herë të dëshiroj. Subhanahu wa ta'ala, përngalloj këto cilësi kanë qenë gjithmonë pa fillim atributet të qenjes së Allahut subhanahu wa ta'ala. Lidhur me faktin që cilësit janë atributet të qenjes së Allahut të lartësuar, unë përmendim disa hadithe të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ku për shembull pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kërkon mbrojtje Allahut të lartësuar duke përmendur një cilësi të tij. Për shembull përmend fuqinë ose përmend krenarinë. Mbrohem me fuqinë dhe me krenarinë tënde, thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, duke u drejtuar Allahut të lartësuar për mbrojtje, duke i kërkuar Allahut të lartësuar mbrojtje. Duke kërkuar ndihmë në këtë mënyrë apo mbrojtje në këtë mënyrë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, padyshim që ka patur parasysh që krenaria, fuqia apo fytyra janë atribute të qenies së Allahut subhanahu wa taala. Dhe në këtë mënyrë ai kërkonte mbrojtje Muhamedit Allahu subhanahu wa taala. Për shemb Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë si përmend në hadithin që transmeton Muslimi në Sahihun e tij, "A'udhu billahi wa qudratihi min sharri a'udhu bi'izzati llahi wa qudrati min sharri ma ajid wa uhadhir." Një burr ankon tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhimbjet që ndjente. Dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i thotë, vendose dorën tek vendi ku ndjen dhimbje, thuaj 3 herë bismillah dhe pastaj thuaj 7 herë a'udhu bi'izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajid wa uhadhir. Mbrohem me krenarinë e Allahut dhe fuqinë e tij nga dëmja apo e keqja e asaj që ndjej. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër që e transmeton po Muslimi në Sahihun e tij thotë kështu: kush zbret në një vend, ndalet në një vend dhe thot a'udhu bi kelimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Mbrohem me fjalët e Allahut. Fjalët e Zotit janë cilësia e Allahut. Mbrohem me fjalët e Allahut nga e keqja e asaj që ai ka krijuar. Nuk do ta gjejë gjë e keqe derisa të largohet nga ai vend. A'udhu bi kelimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Këtu do të thonë shohim se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka përmendur kërkimin e mbrojtjes me fjalët e Zotit. Fjalët e Allahut të lartësuar janë atributi i Allahut të lartësuar. Kështu që të folurit e Allahut të lartësuar është një atribut i qenies së tij, nuk është i shkëputur nga Allahu i lartësuar. Fjalët e Allahut nuk janë të krijuara, janë atributi Zotit subhanahu wa ta'ala. Në një hadith tjetër që gjendet po në Sahihun e Muslimit, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, të hadithet transmiton Aisha radhiyallahu anha, e cila thot nuk e pash ose nuk po e gjenja pejgamberin sallallahu alaihi wasallam gjatë natës, ishte në dhomën e Aishës radhiyallahu anha dhe fillova të kërkoja për të. Dhe thot e gjeta në sejdë duke u falur, duke thënë Allahumma inni a'udhu bi ridhaka min sakhatik wa bi mu'afatika min 'uqubatik wa bika mink la uhsi thana'an 'alayk anta kama athnayta 'ala nafsik. O Allah, un mbrohem me kënaqësinë tënde nga zemrimi yt, me faljen tënde nga dënimi yt. Mbrohem me ty prej teje, do më dhe prej dënimit tënd, prej zemrimit tënd, prej pasojave që vinë nga zemrimi ytë. Unë nuk mundem që të thurë lavdi ty, që të lavdroj ty, të madhroj ty. La uhsi thena en alejk, ente kema ethnejta ala nefsik. Pra sa doj që të lavdroj ty, të të madhroj ty, të lartsoj ty. Unë nuk mundem që t'jap hakun lavdrimit tëndë. Por ti e ashtu si kurse ke lavdruar veten, si shke madhruar veten. Subhanahu wa ta'ala. Si kurse e përmenda dhe pak më parë, me thënjen se cilësit e Allahut të lartësuar janë, nuk kanë fillim,
dhe se cilësitë e Allahut të lartësuar nuk kanë mbarim, ashtu sikur se dhe qenia e Allahut të lartësuar nuk ka fillim dhe nuk ka mbarim, autori u kundërvihet njerëzve të teologjisë, xehmive, mu'tezilve, shijave e kështu me radhë. Xehmijet për shembull kanë thënë se Allahu i lartuar e fitoi fuqinë për të vepruar, pasi nuk ka patur aftësi dhe fuqi. Ka qenë e pamundur që Zoti të vepronte, thonë. Dhe pastaj e fitoi një aftësi të tillë. Pra shikoni se si ndërhyjnë në cilësitë e Allahut të lartësuar. Dhe i pohojnë Zotit atë që dëshirojnë, dhe i mohojnë Allahut të lartësuar atë që dëshirojnë. Ndërsa Esharit kanë thënë se veprimi për Allahun lartësuar u bëj mundur pasi nuk ishte i mundur. Ndërsa ne ehli suneti themi se Zoti ka pas aftësi dhe do të ketë gjithmonë. Ka pas fuqi dhe do të ketë gjithmonë. E ka patur aftësinë për të vepruar dhe do të ketë gjithmonë. Cilësitë e veprimit Allahu i lartësuar i vënë në veprim kur të dëshiroj. Subhanahu wa ta'ala. Aftësia për të vepruar i ka ekzistuar Allahut. Aftësia për të vepruar Allahu i lartësuar e ka pas gjithmonë. Qen pa fillim. Dhe do ta ketë gjithmonë subhanahu wa ta'ala. Për të kundërvën xehmive, mu'tezilve dhe esharive në lidhje me këtë çështje, ne themi kështu. Ekzistenca e krijesave do thotë se Allahu i lartësuar i ka krijuar, se Allahu i lartësuar ka patur aftësi për t'i krijuar. Dhe veprimet e krijesat, veprime me pasojat e krijesat, me rrjedhimet e krijesat, do të thotë se Allahu i lartësuar ka patur aftësinë për të vepruar. Ekzistenca e krijesave dhe ekzistenca e rrjedhimeve, pasojave të veprave të Allahut te krijesat është i mundshëm. Nëse aftësia për veprim nuk do të kishte qenë gjithmonë tek Allahu, nëse nuk do të kishte qenë e mundshme tek Allahu i lartësuar, atëherë si u krijuan krijesat? Si erdhën krijesat në ekzistencë? Si u shfaqen tek krijesat pasojat dhe rrjedhimet e cilësive dhe të veprave të Allahut i lartësuar? Kështu pra, cilësitë e Allahut i lartësuar që kanë bënë me veprimin dhe që varen nga vullneti dëshirë Allahut i lartësuar, kanë qenë gjithmonë të mundshme. Zoti subhanahu wa taala e ka pasur të aftësi dhe do ta ketë gjithmonë. Atëherë aftësia e Allahut e lartësuar për të vepruar si një mundësi, si një aftësi, nuk ka fillim. Dhe gjithashtu nuk ka fund. Në kjo ne dalim me përfundimin se lloji i ekzistencave ose i krijesave, le të themi, ka qenë i mundshëm. Ekzistenca e krijesave ka qenë i mundshëm, qenë pa fillim. Por ama pa dyshim që çdo krijes është paraprirë nga mos ekzistenca. Nuk ka ndonjë krijes që ka qenë pa fillim me Allahun subhanahu wa ta'ala. Vetëse ka qenë mundësia për Allahun subhanahu wa ta'ala që gjithmonë të krijon të krijesa. Kështu që ekzistenca e llojit të krijesave ose mundësia e ekzistencës së llojit të krijesave ka qenë gjithmonë. Sepse ne e përmendëm pak më parë që Zoti ka pas aftësinë e veprimit. I gjalli vepron. Nëse Zoti nuk do të kishte aftësinë për të vepruar, nuk do të kishte jetë. Nuk do të vepronte. Nuk do të kishe jetë. Allahu i lartësuar jeton, jeta është një cilësi Allahu të lartësuar, jeta ka qenë dhe do tjetë gjithmonë një cilësi Allahut, ka qenë që në pa fillim dhe do tjetë gjithmonë një cilësi Allahut, kështu që dhe veprimi
është një aftësi e Zotit subhanahu wa ta'ala. Dihet që ka ekzistuar Zoti dhe asgjë tjetër përveç ka ekzistuar Allahu i lartësuar dhe siç përmend në hadith pejgamberi sallallahu alajhi wasallam asgjë tjetër përveç Allahut i lartësuar. Po si kuptohet kjo? Këtë do ta përmendim pak më pas. Do ta sqarojmë pak më pas inshallahu taala. Çdo gjë përveç Allahut i lartësuar është krijesë dhe është krijuar pasi ajo nuk ekzistonte. Këtu do të flasim për një çështje që ka të bëjnë me ekzistimin e krijesave. Ekzistimi i krijesave. Ekzistimi i krijesave në të ardhmen deri në pambarim, domethënë pambarimisht është i mundshëm. Do të ketë domethënë krijesa gjithmonë siç ka lajmëruar Allahu i lartësuar në Kur'an dhe Muhammed ose me hadithe të sakta, sepse do të jetë xheneti, do të jenë mirësitë e xhenetit, do të jenë banorët e xhenetit, por edhe zjarri i xhehenemit dhe njerëzit që do të dënohen zjarrin e xhehenemit do të ekzistojnë gjithmonë. Kështu që ekzistenca e krijesave në të ardhmen për Allahun subhanahu wa taala është e mundshme. Po për sa i përket mundësisë së ekzistencës së krijesave në të kaluarën, dejen pa fillim, a është e mundshme apo jo? Si pas asaj që thonë dietarët e hadithit, dhe që ka përmendu Ibn Taymija, rahimullahu ta'ala, por dhe Ibn Abi Al-Izz al-Hanafi në shërhun Aqidat al-Tahawiyya, ka qenë mundësia që këtë patur krijesa, që lloji i krijesave të ketë ekzistuar, do më thënë, që në pa fillim. Çdo krijesë është paraprirë nga mos ekzistenca, nuk diskutohet, por ama lloji i krijesave ka qenë mundësia që të ekzistonte, sepse krijesat vijnë nga veprat e Allahut të lartësuar dhe përderisa Allahu ka patur aftësinë për të vepruar, atëherë ka qenë e mundshme që këtë veprat e tij të kenë pas pasoja dhe ka qenë e mundshme që të ketë pas krijesa që në pafillim. Ama çdo krijesë është paraprirë nga mos ekzistenca, ndërsa ekzistenca Allahut të lartësuar dhe veprave të cilësive dhe veprave të Allahut të lartësuar nuk ka fillim. Kemi një zinxhir ekzistimi që është i domosdoshëm. Dhe ky është ekzistimi i veprave të Allahut. Ekzistimi i veprave të Allahut, veprave të Zotit subhanuhu teala, i llojit të veprave të Allahut subhanuhu teala. Ekzistimi i llojit të veprave të Allahut të lartësuar, në që i serisë së veprave të Allahut të lartësuar ka qenë gjithmonë që në pa fillim. Po ashtu, ekzistimi i tyre në të ardhmen do të jetë gjithmonë pambarim. Ndërsa ekzistimi i krijesave, për sa i përket të ardhmes, ekzistenca e tyre është e mundshme, është mumkine dhe do të ketë krijesa gjithmonë. Allahu krijon gjithmonë mirësi për banorët e xhenetit. Për sa i përket kaluarës, për sa i përket kaluarës, Zoti subhanahu wa taala, siç e thash edhe pak më parë, ka patur gjithmonë aftësinë për të vepruar dhe ekzistenca e krijesave dhe në të kaluarën që në pafillim ka qenë e mundshme. Mirë, por kjo nuk do të thotë se krijesat nuk kanë fillim. Çdo krijesë ka fillimin e saj, është paraprirë nga inekzistenca, nga mos ekzistimi, por lloji i krijesave ka qenë i mundshëm. Tani të flasim për një çështje që ka të bëjë me është një çështje që ka të bëjë me zanafillën e krijimit. Se ne folëm tani për mundësinë, mundësia për ekzistencën e krijesave që në pa fillim ka ekzistuar, për ekzistencën e llojit të tyre. Por realisht
kur janë krijuar krijesat e para. Kemi një hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilin ka transmetuar Imran ibn al-Husain radhiyallahu an, se banorët e Yemenit shkuan tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe than: O i dërguar i Allahut, kemi ardhur të mësojmë çështjet e fesë dhe të marrim vesh se kur ka filluar krijimi. Krijimi krijesave. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam tha: Kan Allahu wa lam yakun shay'un qabla. Ka ekzistuar Allahu dhe nuk ka ekzistuar gjë para tij. Ose sipas një varianti tjetër ka thënë Kan Allahu wa lam yakun shay'un ghayru. Ka ekzistuar Allahu dhe nuk ekzistonte gjë tjetër veç tij. Wa kana 'arshuhu 'ala al-ma' وكتب في الذكر كل شيء وخلق السماوات والارض. Thot, arshi Allahu të lartësuar ishte mbi ujë. Zoti shënoi në Lauhul Mahfudh, e dhikri është Lauhul Mahfudh. Shënoi në Lauhul Mahfudh thot gjithçka dhe krijoi qiejt dhe tokën. Thot wa khalaqa as-samawati wal-ardha, krijoi qiejt dhe tokën. Sipas një varianti tjetër thuhet thumma khalaqa as-samawati wal-ardha. Pastaj krijoi qiejt dhe tokën. Tani ky hadith tregon se ka ekzistuar Zoti dhe nuk ka ekzistuar gjë para tij. Allahu i lartësuar është pa fillim, asgjë nuk ka paraprirë Allahut subhanahu wa taala. Ekzistenca e tij është pa fillim. Zoti s'ka fillim, krijesat kanë fillim, sikurse kemi edhe një hadith tjetër të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ku thot: Allahumma antal awwalu falesa qablaka shay. O Allah, ti je i pari. Nuk ka gjë para teje. Pra ky është një variant ku thot kan Allahu lam yakun shay'un qabla. Ka ekzistuar Allahu dhe nuk ka ekzistuar gjë para tij. Sipas variantit tjetër, hadithi është kështu: Kan Allahu wa lam yakun shay'un ghayru. Ka ekzistuar Allahu i lartësuar dhe nuk ka ekzistuar gjë tjetër veç tij. Pastaj Allahu i lartësuar shënoi në Lauhul Mahfudh. Arshi Allahu i lartësuar ishte mbi ujë, që do të thotë se arshi i Zotit ka ekzistuar para se të shënohen gjërat në Lauhul Mahfudh. Shënoi në Lauhul Mahfudh gjithçka. Allahu i dha urdhër kalemit, siç përmend në hadith tjetër të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dhe u shënua në Lauhul Mahfudh gjithçka. Pastaj u krijuan qiejt dhe toka. Qiejt dhe toka u krijuan në 6 ditë. Në lidhje me shpjegimin e këtij hadithi, dietarët kanë dhënë dy mendime. Sipas një mendimi kanë thënë që krijesat filluan ashtu siç përmendet në hadith, dhe s'ka pas krijesa më përpara. Sepse thotë ka ekzistuar Allahu dhe nuk ka ekzistuar gjë tjetër veç ti, sipas një varianti të hadithit. Kështu që thot krijesat e para që krijoi Allahu i lartësuar janë këto që përmenden në këtë hadith. Zoti ka krijuar arshin, ka krijuar kalemin, ka shënuar gjithçka në Lauhul Mahfudh dhe gjërat në Lauhul Mahfudh janë shënuar 15,000 vite para se të krijoheshin qiejt dhe toka, sepse në Sahihun Muslimit është hadithi që transmeton Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Inna Allaha qaddara maqadir al-khalaiqi qabla an yakhluqa as-samawati wal-ardha bi 50,000 sana. Allahu i lartësuar caktoi për masat e krijesave 15,000 vite para se të krijonte qiejt dhe tokën. Wa kana 'arshuhu 'ala al-ma', dhe arshi Allahu i lartësuar ishte mbi ujë. Kështu përmendet këtë hadith Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Nësa qëndrimi i dytë i dietarëve është kështu. Në këtë hadith pejgamberi sallallahu alajhi wasallam flet për botën që ekziston, për gjithësinë që ekziston tani, për botën ekzistente. Por nuk flet për krijesat që kanë ekzistuar para kësaj bote. Tamam? Ky është qëndrimi tjetër i dietarëve. Në këtë hadith pra thon ata, Muhamedi sallallahu alajhi wasallam flet për zanafillën e kësaj bote që ekziston tashmë. Se Allahu i lartësuar e shënoi gjithçka në Lauhul Mahfudh, pastaj u krijuan qiejt dhe toka. Kështu filloi krijimi i kësaj bote ekzistuese. Po kjo nuk do të thotë që nuk ka pas krijesa para kësaj.
Kështu e kanë kuptuar këta dietar këtë hadith Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe në fakt Ibn Abil Izz al-Hanafi rahimullahu ta'ala ka përmendur 6 tregues. Mbështetur edhe në këtë hadith Muhammed sallallahu alaihi wasallam që sipas tij tregojnë se Profeti sallallahu alaihi wasallam ka patur si qëllim në këtë hadith këtë botë që ekziston. Por ama lloji i krijesave ka ekzistuar që në pa fillim. Zoti ka vënë në veprim cilësitë e tij dhe aftësitë e tij të veprimit subhanahu wa taala dhe kanë ekzistuar krijesa dhe para kësaj bote. Por fillimi i krijimit të kësaj bote ka filluar me shënimin e Lauhul Mahfuz. Krijimi i arshit ka qenë para kësaj dhe pastaj janë krijuar qiellit dhe toka në 6 ditë. Pas krijimit të qiellit dhe tokës, Allahu lartësuar është lartësuar mbi arsh. Dhe kjo që ka përmendur Ibn Abil Izz al-Hanafi rahimullahu ta'ala duke sjell 6 tregues mbi këtë fakt, është dhe mendimi i Sheikhul Islam Taymiyyah rahimullahu ta'ala, këtë ai faktikisht e ka marrë nga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Me kaq me fjalë vëllezër, ne e mbyllëm këtë çështje e cila ka qenë çike ndërlikuar, ka qenë pak e vështirë, por besoj se ne kemi arritur të fitojmë një ide, të marrim një ide në lidhje me këtë çështje. Ajo që ja vlen ta kuptojmë mirë ne është se cilësitë e Allahut kanë qenë dhe do të jenë gjithmonë cilësitë të Tij. Se cilësitë e Zotit ndahen në cilësi dhati dhe cilësi fi'alie, cilësi të qenies, me cila Zoti ka qenë dhe do të jetë gjithmonë cilësuar me to, cilësi të veprave, të cilat për nga lloji kanë qenë dhe do të jenë gjithmonë cilësi të Zotit, kanë qenë gjithmonë aftësi të Allahut të lartësuar, dhe për sa i përket se kur ndodhin, Allahu i lartësuar i vën në veprim kur të dëshiroj. Pastaj autori thotë kështu: "Laysa ba'da khalqil khalqi istafada ismul khaliq, wala bi ihdathil bariyya istafada ismul bari." Jo pas krijimit të krijesave, Allahu i lartësuar fitoi emrin krijues. Këtë emër e ka pas gjithmonë. Dhe jo pas shpikjes së ekzistencave të krijesave, Allahu i lartësuar fitoi emrin El-Bari. El-Bari është një emër i bukur i Allahut, që do të thotë shpikës. El-Khaliq do të thotë krijues. Zoti këto dy emra i ka pas gjithmonë. Edhe para se të krijonte krijesat, këto kanë qenë emrat e Zotit. Gjithmonë kanë qenë emrat e Allahut. Dhe cilësia e shpikjes dhe cilësia e krijimit, gjithmonë kanë qenë cilësitë e Allahut subhanahu wa taala. Këtë çështje ne e sqaruam mjaft mirë. Atëherë, emrat e Zotit kanë qenë gjithmonë emrat e Tij. Dhe emrat e Allahut, të cilët përmbajnë veprat e Zotit, për shembull emri krijues që përmban veprën e krijimit, emri Elberi që përmban veprën e shpikjes, kanë qenë gjithmonë emrat e Allahut të lartësuar dhe do të jenë gjithmonë emrat e Zotit subhanahu wa taala. Pas kësaj autori thotë kështu: "Lahu ma'na ar-rububiyya wala marbub. Wa ma'na al-khaliq wala makhluq." Zoti ka atributet e rububies dhe jo të qenit i zotruar, i krijuar, apo nën veprimin e të tjerëve. Ai ka atributin e krijimit dhe jo të krijesave. Autori me këtë do të thotë se Allahu subhanahu wa taala i takon rububia. Zoti është zotrues i gjithçkaje, ai është krijues i gjithçkaje dhe ai është rregulluesi i gjitha krijesave. Ai ka në dorë rregullimin e punëve të krijesave. Këto veti Allahu i lartësuar i ka patur dhe do t'i ketë gjithmonë. Allahu i lartësuar ka vetin e krijimit, ai ka cilësinë e krijimit dhe jo të krijesave. Dihet që krijesat nuk krijojnë. Mund të shndrojnë një krijesë nga një formë në një formë tjetër, të shndrojnë një realitet nga një formë në një formë tjetër, po që të krijojnë diçka nga një ekzistenca, nga mos ekzistimi, këtë nuk mund ta bëjnë dot krijesat. Kështu që krijimi është një cilësi, një atribut i Allahut të lartësuar,
në cilin nuk e shoqëron askush tjetër, në cilin Zoti subhanahu wa taala nuk ka ortak. Po kështu dhe zotrimi, sundimi është një atribut i Allahut të lartuar në cilin nuk ka ortak. Normale që dhe njerëzit kanë gjëra në zotrim. Ka edhe njerëz që kanë një farë sundimi, por sundimi njeriu është i kufizuar. Pushteti njeriu është i kufizuar. Dhe njeriu nuk ka pushtet vetëm në gjërat që ja ka lejuar Allahu i lartësuar dhe vetëm në kufit që ka caktuar Allahu i lartësuar. Kështu që pushteti njeriu faktikisht nuk është pushtet real. Pushtetin real e ka vetëm Allahu subhanahu wa taala. Dhe rregullimin e punëve të krijesave e bën vetëm Allahu i lartësuar. Këto janë atributet e Zotit. Si ka askush tjetër përveç Allahut. Nuk ka shok në to Allahu subhanahu wa ta'ala. Pas kësaj autori thot kështu: "Wa kama annahu muhyi al-mauta ba'da ma ahya istahaqqa hadha al-ism qabla ihya'ihim." Ashtu sikur se Allahu i lartësuar quhet muhyi do thot ngjallës i krijesave. Pasi u ka dhënë jetën krijesave, pasi u jep jetën krijesave, Allahu i lartësuar quhet muhyi. Edhe para se të jep të jetën krijesave, e ka pas këtë emër. Pra Allahu i lartësuar gjithmonë ka qenë dhe gjithmonë do ta ketë këtë emër, El-Muhyi. Para se të jep të jetën krijesave, e ka pas këtë emër dhe e ka pas këtë aftësi veprimi, të cilën e përmban ky emër. Dhe pasi u ka dhënë jetën krijesave, po kështu Allahu lartësuar do ta ketë këtë emër gjithmonë dhe aftësinë për të dhënë jetë krijesave do ta ketë gjithmonë subhanahu wa taala. E njëjta gjë thot autori thuhet dhe për emrin krijues. Zoti e ka pas këtë emër para se të krijonte krijesat dhe do ta ketë atë subhanahu wa taala gjithmonë. Fragmenti 17. Dhalika bi annahu ala kulli shay'in qadir. Kjo sepse Allahu i lartësuar ka fuqi për të bërë gjithçka. Wa kullu shay'in ilayhi faqir. Dhe çdo gjë ka nevojë për Allahun e lartësuar. Allahu ka fuqi për të bërë gjithçka. Nëse Zoti dëshiron diçka, ai thot asaj bëhu dhe ajo bëhet. Gjithçka që dëshiron Allahu bëhet. Ajo që nuk dëshiron Allahu i lartësuar nuk bëhet. Por fuqia e Zotit ka të bëjë me gjërat të cilët janë të mundshme logjikisht. Si ta kuptojmë mundësinë logjike? E cilës në gjuhën arabe thonë el imkanu al aqli. Fuqia e Zotit ka të bëjë me gjërat të cilat janë të mundshme, që mund të ekzistojnë. Jo me gjërat që nuk mund të ekzistojnë. Për shembull, të qenit të një trupi në një moment i lëvizshëm dhe i palëvizshëm, logjikisht është pamundur. Ose lëviz ose nuk lëviz. Qartë? Fuqia e Allahut të lartësuar ka të bëjë me gjëra ekzistenca e të cilave është e mundshme, që pranon logjika ekzistencën e tyre. Allahu i lartësuar kur dëshiron i vë, kur dëshiron çdo gjë që dëshiron e bën. Ka aftësi që ta bëj. Ai ka aftësi që të bëj gjithçka subhanahu wa taala. Me këtë thënje, autori u kundërvihet Mu'tazilve, të cilët thonë se Allahu i lartësuar ka fuqi vetëm mbi gjërat të cilat janë të mundshme për të. Ata thonë se Zoti nuk ka fuqi mbi veprat e njerëzit. Se njeriu i krijon vetë veprat e tij. Veprat e njerëzit për Mu'tazilet janë krijesat e njerëzit dhe jo krijesat e Zotit. Në këtë mënyrë Mu'tazilat pohojnë se ka krijues të tjerë krahas Allahut të lartësuar. Ndërsa ehli suneti thotë se Zoti ka fuqi mbi gjithçka dhe ka fuqi dhe mbi veprat e njerëzve dhe se veprat e njerëzve janë krijesa të Allahut të lartësuar. Kush thotë se Allahu nuk ka fuqi për të bërë gjithçka, se veprat e njerëzve faktikisht janë diçka. Dhe Mu'tazilat çfarë thonë? Thonë Zoti nuk ka fuqi mbi këtë gjë. Zoti ka fuqi mbi gjërat që janë të mundshme për të, ndërsa veprat e njerëzit nuk janë të mundshme për Zotin. Nuk ka fuqi mbi veprat e njerëzve.
Dhe kështu ata pohojnë se ka gjëra në ekzistencë mbi të cilat nuk ka fuqi Zoti. Ka gjëra në gjithësi thonë për mbi të cilat nuk ka fuqi Allahu i Lartësuar, nuk ka fuqi që Zoti ti bëj ato. Dhe kjo do thotë që ti mohosh përkryerjen e Allahut. Se fuqia për të bërë gjithçka është një cilësi përkryerje, është përkryeshmëri. Zoti është i përkryer, atributet e Zotit janë të përkryera, janë të plota, janë pa cen, pa tmeta, pa mangësi. Prandaj ne themi se Allahu i Lartësuar ka fuqi mbi veprat e njerëzve. Dhe veprat e njerëzve janë krijesa të Allahut. Pavarësisht se veprat e njerëzve faktikisht ndodhin me vullnetin e njeriu dhe janë atributi i njeriu. Është tjetër të thuash që veprat e njeriu janë krijesa të Zotit dhe tjetër të thuash janë atributi i Zotit. Veprat e njeriu nuk janë atributi i Allahut, janë atributi vetë njeriu, por ama janë krijesa të Zotit. Dhe dihet që krijesat nuk janë vetë krijuesi. Krijimi është vepra, është cilësia e Allahut, ndërsa krijesat janë pasojë e krijimit. Allahu lartuar thot kështu në Kur'an: Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allahu ka fuqi për të bërë gjithçka. Allahu lartuar ka fuqi për çdo gjë. Në një ajet tjetër në Kur'an Allahu lartuar thot: Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ai ka fuqi për gjithçka. Gjithçka që ndodh me dijen e Zotit, ndodh me vullnetin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Besimi në këto gjëra që përmenda unë është një rrjedhim i domosdoshëm i besimit në atributet rububie të Allahut të Lartësuar. Se kush nuk beson se Zoti ka fuqi për gjithçka, do thotë që nuk e ka besuar Zotin si krijues. Nuk e ka besuar Zotin si i gjithditur. Nuk ka besuar se gjithçka varet nga vullneti i Allahut të Lartësuar. Pra ai nuk i beson cilësitë e Zotit. Apo ai faktikisht beson që Zoti ka mangësi. Dhe kjo është lajthitje. Kjo është humbje e madhe. Pastaj autori thot: "Wa kullu shay'in ilayhi faqir", gjithçka ka nevojë për Zotin. Zoti nuk ka nevojë për asgjë, nuk ka nevojë për asnjë gjë. Allahu lartësuar është i përkryer, është i plot. Dhe përkryeshmëria është një cilësi e vetvetëshme e Allahut të Lartësuar. Asifatun dhatiyya lillahi subhanahu wa ta'ala. Fakti që Allahu lartësuar nuk ka nevojë për asgjë, e cila në gjuhën arabe quhet ghina, është një atribut dhati i Allahut të Lartësuar, është një atribut i vetvetëshëm i Zotit, fakti që ai nuk ka nevojë për asgjë. Ndërsa fakti që njerëzit dhe krijesa në përgjithësi kanë nevojë për Allahun është një atribut i vetvetëshëm i krijesave. Krijesat në mënyrë të vetvetëshme kanë nevojë për Zotin. Nevoja e krijesës për Allahun është një cilësi e vetvetëshme, një cilësi që nuk mund shkëputet nga njeriu. Njeriu dhe gjitha krijesat kanë nevojë për Allahun për sa i përket ekzistimit, sepse njeriu e ka fituar ekzistencën nga Allahu, Zoti ja ka dhënë ekzistencën njeriu. Zoti e ka krijuar njeriu dhe Zoti ka krijuar gjitha krijesat. Dhe ekzistenca e krijesave, vazhdimi apo qëndrimi i krijesave është në dorë të Zotit. Kështu që sipër nga krijimi, për nga ekzistimi, po ashtu dhe për nga vazhdimi i ekzistimit, njeriu ka nevojë për Allahun e Lartësuar. Kështu që nevoja e krijesave për Allahun është e vazhdueshme. Është e gjithanshme. Është e vetvetëshme. Allahu lartuar thot në Kur'an: Ja juhen nas, entumul fuqara ila Allah, wallahu huwal ghaniyul hamid. O njerëz, ju keni nevojë për Allahun. Nëse Allahu lartuar nuk ka nevojë për asgjë. Ai është i lavdishëm. Allahu lartuar gjithçka e ka të lehtë. Çdo gjë për Allahun është e lehtë. Krijimi i qiellit dhe i tokës, për Allahun ka qenë i lehtë. Dërgimi banorëve të xhenetit në xhenet, për Allahun është i lehtë. Dërgimi banorëve të zjarrit në zjarr në xhehenem, për Allahun është i lehtë. Ngjallja e krijesave për Allahun është e lehtë. Inna zalika ala Allahi yasir. Kjo për Allahun është e lehtë. Njeriu kur shikon aftësitë e veta, shikon mundësitë e veta, mendon që shumë gjëra janë vështira.
Paramoj janë të vështira për njeriu, për Zotin asgjë nuk është e vështirë. Gjithçka për Allahun është e lehtë. Ai thotë diçka e bëhu dhe ajo bëhet. Problemi atyre që nuk besojnë në gjallën është ata nuk e njohin fuqinë e Zotit. Ata nuk i njohin atributet të Allahut, ata nuk i njohin veprat e Allahut. Ata nuk e dinë se Zoti ka fuqi për gjithçka. Se Zoti nuk ka nevojë për asgjë, se gjithçka për Allahun është e lehtë. Nëse njerëzit i besojnë këto gjëra, s'kan më pikë dyshimi në ringjalljen. Pas kësaj autori thotë: "Wala yahtaju ila shay". Allahu i lartësuar nuk ka nevojë për asgjë. Siç e përmendëm edhe pak më parë, el-ghina sifatun dhatiyya lillahi subhanahu wa ta'ala. Fakti që Zoti nuk ka nevojë për asgjë është një atribut i vetvetëshëm i Allahut subhanahu wa ta'ala. Ai është pa fillim, ai është pa mbarim, ai nuk ka nevojë për asgjë. Lejse kemi të lihi shej, wa huwa as-sami'u al-basir. Asgjë nuk i përngjan atij, dhe ai është dëgjues shikues. Me këtë ajet që ka përmendur autori, ka patur për qëllim që të kundërvihet edhe atyre që i krahasojnë cilësitë e Zotit me krijesa, edhe atyre që mohojnë cilësitë e Allahut të lartësuar. Grupi i parë quhen al-mushabbiha, grupi i dytë quhen al-mu'attila. Al-mushabbiha janë ata të cilët i besojnë cilësitë e Zotit që përmendën Kur'ani dhe Sunet e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, por ama i besojnë të ngjashme me cilësitë e krijesave. Për shembull, ata mendojnë se fytyra e Allahut është ngjashme me fytyrën e njeriu, se duart e Zotit janë ngjashme me duart e njeriu, se fuqia e Allahut është ngjashme me fuqinë e njeriu, se dija e Zotit është ngjashme me dijen e njeriu e kështu me radhë. Ndërsa grupi tjetër i mohojnë cilësitë e Allahut, se thonë nuk duhet që Zotin ta krahasojmë me krijesat. Dhe thonë se Zoti nuk është i krahasueshëm me krijesat, dhe faktikisht kanë të drejtë. Por ama kanë përfunduar në një ekstrem tjetër duke mohuar cilësitë e Allahut. Me pretekstin se do të mohojnë, me pretekstin për të mohuar krahasueshmërinë e Zotit me krijesat, ngjashmërinë e Zotit me krijesat, ata kanë mohuar cilësitë e Allahut. Si? Fytyrën, duart, gishtrinjt, lartësimin mbi arsh, zbritjen në qiellin e dynjas, të folurit, shikimin, dëgjimin, e tjerë. Ndërsa e vërteta është në mes. Si që ka përmendur Allahu i lartësuar në këtë ajet Kur'anit, asgjë nuk i ngjan atij. Mohojmë ngjashmërinë e Zotit me krijesat. Dhe ai është shikues dhe dëgjues. Dhe më thënë, i pohojmë ati cilësinë e dëgjimit dhe shikimit, ashtu si kusë Allahu ja ka pohuar vetës vetë. Mohimin gjashmërisë e Zotë me krijesat, nuk do të thotë mohim të cilësive të Zotit. Për kundrazi, pohojmë cilësit e Zotit që përmendën në Kur'an dhe në Sunet në Muhammed s.a.s. dhe mohojmë gjashmërinë e tyre me krijesat. Ky është besimi e Ehlis Sunetit, ky është besimi arsyeshëm, ky mbështetet në Kur'an dhe Sunet në Muhammed s.a.s. Ky ka qenë besimi sahabeve dhe besimi i brezave të ummetit njëri pas tjetrit, derisa lindën pastaj lajtitjet dhe humbjet në çështjet e besimit, duke filluar me xehmit edhe kështu me radh, të cilët mohuan cilësitë e Allahut të lartësuar, po dhe grupi tjetër pala ekstreme të cilët thanë se Zoti është i ngjashëm me krijesat apo se atributet e Zotit janë të ngjashme me atributet e krijesave. Nuaim ibn Hammad, shejhu i Imam Buhariut, ka thënë kështu: "Men shabbaha Allah bi khalqihi faqad kafar. Wa man jahada ma wasafa Allah bihi nafsa aw wasafahu bihi rasuluhu sallallahu alaihi wasallam faqad kafar. Wa laysa fi ma wasafa Allah bihi nafsa aw wasafahu bihi rasuluhu sallallahu alaihi wasallam tashbih." Kush e krahason Zotin me krijesat apo cilësitë e Zotit me krijesat, ai ka bër kufër. Sepse mohon ajetin e Kuranit, ajeti i Kuranit thotë që Zoti nuk është i ngjashëm me krijesat. Ati nuk i ngjan asgjë. Dhe kush mohon cilësitë e Allahut nga ana tjetër, përsëri thot ka bë kufër. Kush mohon atë që Zoti, cilësinë që Zoti ja atribon vetes vet, që e përmend për veten e tij, apo që ja ka atribuar Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, që ja ka dedikuar Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në hadithet e sakta, edhe ky ka bërë kufër. A që mohon për shkak të cilësisë së Zotit, mohon lartësinë e Zotit, mohon ngritjen apo lartësimin e Zotit mbi arsh istiwan, mohon zbritjen e Allahut, mohon fytyrën dhe duart e Zotit, ky bën kufër. Dhe pastaj e përfundon thënien e tij duke thënë: "Dhe duhet të dihet se
pohimi i cilësive të Allahut nuk përbën krahasim të Zotit me krijesat. Kush mendon kështu e gabohet. Kjo është ajo që ka thënë Nuaim Muhammad, i cili është mësuesi i Imam Buhariut. Dhe Imam Buhariun ju e keni dëgjuar gjithë. Imam At-Tahawi rahimullahu ta'ala ka përmendur në këtë libër dhe do të vinë më pas inshallahu ta'ala, "Wa man lam yatawaqqa an-nafya wa at-tashbiha faqad zalla wa lam yusib at-tanziha." Këtë thënie ka, domethënë do të vinë inshallahu ta'ala, do ta sqarojmë më pas. Ka thënë kush nuk ruhet prej mohimit, domethënë mohimit të cilësive, wa at-tashbih, domethënë krahasimin e Zotit me krijesat, ai ka rrjedh, ka lajthit. Dhe nuk ka arritur që të besoj në dlirjen e Zotit apo në faktin që Zoti nuk është ngjashëm me krijesat. Kush nuk ruhet nga mohimi i cilësive të Zotit. Edhe këtu në Shqipëri ka ekzistuar ky problem dhe vazhdon të ekzistojë tek disa njerëz, të cilët mohojnë lartësinë e Zotit për shembull. Disa besojnë vetëm në 7 cilësitë të Zotit. Disa i shtojnë edhe 5 të tjera dhe thonë 12 gjithsej. Disa kanë besuar vetëm 2 cilësitë të Allahut. Disa tjerë, edhe këto e heqin veten musliman. E kanë mohuar krejt cilësitë e Zotit përveç qenies së Allahut të lartësuar. Disa kanë thënë qenia e Zotit nuk është as ekzistuese dhe as inekzistuese. Disa kanë thënë Zoti as nuk është jashtë krijesave, as brenda krijesave. As i ndashëm me krijesat, pa as i bashkuar me to. Kjo do thotë mohimi i Zotit. Disa të tjerë thonë nuk e dim se ku është Zoti. Disa thonë se Zoti është kudo. Të gjitha këto janë besimet kota. Janë mohim, janë kufër. Besimi saktë është se Allahu është jashtë krijesave. Ai është përtej krijesave, ai është në lartësi. Subhanahu teala. Por lartësia e Zotit subhanahu teala nuk është e krahasueshme me lartësinë ndonjë krijese. Dhe në përgjithësi cilësitë e Allahut të lartësuar nuk janë të ngjashme me cilësitë e krijesave. Subhanallahu, këtë ajet Kur'anit, nëse kemi të lihi Sheikhu Semiul Basir se ky është argument shumë i qartë kundër të gjitha grupeve ekstreme në lidhje me cilësitë e Zotit subhana. Çfarë kanë thënë grupet e humbur për të? Njëri prej tyre i ka thënë Ma'munit. E dini që Ma'muni ka pas probleme në lidhje me cilësitë e Zotit, se përqafoi idetë Mu'tazilve, al-Mu'tazila. I ka thënë njëri, i thot Ma'munit, i thot shkruaj në murin e Kabes, lejse kemi të lihi shej, wa hua al-Qadiru al-Hakim. I ka thënë shkruaj të këmuri Kabes, a zë nuk i njën ati. Edhe pasaj thot fshije, e Semiu al-Basir, si që shaj e ti, fshije këto, edhe shkruaj në venturë, al-Qadiru al-Hakim. Sepse ata e pranojnë fuqin dhe urtësin, al-Hikma, po amon nuk pranojnë dëgjimin dhe shikimin si cilësit Zotit. Imagjino diku ka shkuar, domethënë që deformohet formula e ajetit Kur'anit, të fshihet një pjesë që përmban pohimin e cilësive dhe shkruhet ndryshe tek muri i Kabes. Ndërsa Xhehem ibn Safuan, mallkimi i Allahut qof mbi të, ka thënë kështu: "Po të kisha mundësi, do ta fshija me duart e mia ajetin nga Kur'ani, Ar-Rahman 'ala al-'arsh istawa, apo thumma istawa 'ala al-'arsh." Me duart e mia ka thënë, "Shiko, e ka heqë vetëm musliman." Dhe ka mashtruar shumë musliman dhe shumë fraksione kanë dalë nga idetë e tij. Të cilat ekzistojnë edhe sot e kësaj dite në shumicën e botës islame. Çfarë ka thënë? Po të kisha mundësi me duart e mia do ta fshija nga Kurani ajetin Ar-Rahman 'alal 'arshi istawa. Rahmani që është lartësuar mbi arsh. Ose ajetin thumma istawa 'alal 'arsh. E pastaj u ngrit mbi arsh. Po këtë fakt Allahu i lartësuar ka përmendur në 7 ajete të Kuranit, të cilat janë fort të qarta. Allahu i lartësuar thotë kështu në Kur'an: "Lillezina la yu'minuna bil akhirati mathalu as-saw, wa lillahi al-mathalu al-a'la wa huwa al-'azizu al-hakim." Atyre të cilëve nuk i besojnë ahiretit, nuk i besojnë botës tjetër, u takon përshkrimi më i keq. Cilësitë e ulta. Ndërsa Allahu i lartësuar i takon përshkrimi më i lartë. Ati i takon përkryeshmëria. Në ajetin tjetër Allahu i lartësuar thotë kështu: "Walahu al-mathalu al-a'la fis-samawati wal-ardi wa huwa al-'azizu al-hakim." Allahu i lartësuar i takon përshkrimi më i lartë.
përkryerja në qiell dhe në tokë. Wa huwa al-azizul hakim. Dhe ai është i gjithfuqishëm. Ai është i urtë, subhanahu wa ta'ala. Tirët e zanë dhe ta shpjegojmë këtë el-meselul a'la. Tirët e zanë. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Walahu al-mathalu al-a'la fi as-samawati wal-ardi wa huwa al-'azizu al-hakim. Ati i takon përshkrimi më i lartë në qiell dhe në tokë. Përshkrimi më i lartë do thotë cilësitë më të larta. Kështu kanë thënë dietarët, do thotë cilësitë më të larta. Do thotë përkryerja. Kështu që ata cilët mohojnë cilësitë e Allahut të lartësuar kanë mohuar përkryerjen e Zotit. Mohojnë cilësitë e larta të Allahut të lartësuar, se çdo cilësi që Zoti e përmend për veten e tij, ai është e përkryer, është e plot. Dhe mohimi i saj do thotë që të ja mohosh Allahut subhanahu wa taala përkryerjen dhe t'japësh ati të meta dhe mangësi, i lartë dhe i pasër që oftë Allahu vlerësuar nga to që i thonë zullumqarët. Prandaj Allahu vlerësuar për ata cilët nuk besojnë në botën tjetër, ka përmendur se atyre u takojnë cilësit më të ulta. Nësa për vetën e ti ka thënë, Wallillahi al-mathalu al-a'la, Allahu të lartësuar i takojnë cilësit më të larta. Sa e është i përkryer, dhe cilësit e ti, subhanahu wa ta'ala, janë të përkryera. Dietarët në lidhje me shpjegimin e ajetit të Kuranit "Walahu al-mathalu al-a'la fi as-samawati wal-ardha" ka përmendur katër gjëra. Ati i takon përshkrimi më i lartë në qiell dhe në tokë. Ati i takon përkryerja në qiell dhe në tokë. Kan thënë para. Al-mathalu al-a'la do thotë cilësitë më të larta. Zoti takon cilësitë më të larta. Cilësitë e Zotit janë cilësitë më të larta, ato janë të përkryera. E dyta, Zotit i takojnë cilësitë e larta në dijen e krijesave dhe të njerëzve. Se njerëzit janë vetëdijshëm që Allahu i takojnë cilësitë më të larta, se Zoti është i përkryer. Dhe kjo është e dyta me fjalë. E treta, Allahu subhanahu wa taala krijesat e duan dhe e madhrojnë Zotin subhanahu wa taala për shkak se cilësitë e tij janë të larta, cilësitë e tij janë të përkryera subhanahu wa taala. Shubra, el-methelu l-a'la dhe thotë se Zotë, subhanahu wa ta'ala, ka cilësit e lartat për kryera, të cilat nuk janë të ngjashme me cilësit e krijesave, që nuk kanë të meta, nuk kanë mangësi, se në dijen e njëriut,
në dijen e krijesave se Allahu i lartësuar, në dijen e krijesave në qiell dhe në tokë, është fakti se Allahu i takon përshkrimi më i lartë, atij i takon përshkrimi më i lartë subhanahu wa taala. Dhe së treti, krijesat e duan e madhrojnë Allahun subhanahu wa taala për shkak se cilësitë e tij janë më të lartat, se për shkak se ai është i përkryer. Krijesat në qiell dhe në tokë e madhrojnë Zotin, e adhurojnë Allahun, e duan Zotin subhanahu wa taala. Elus Allahun lartësuar që t'i bëjë të dobishme këtë që dëgjuam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu i shpëlbof me të mira.